Mirë dita, dashur profesorët medias, dashur bashkëqytetar. Sfida më e madhe çdo familje, sfida e madhe çdo shqiptari sot është kriza ekonomike. Dhe kjo sfidë nuk mund zgjidhet nga ata që shkaktuan këtë krizë të thellë ekonomike, duke varfluar, zhvatur dhe taksuar Shqipërinë në këto 7 vite. Ndaj, e gjithë vëmendja jonë, e gjithë fokusi ynë, e gjithë përqendrimi ynë tani është tek e ardhmja. Është një ekonomi e fortë dhe një Shqipëri e fortë. Ndaj Partia Demokratike dhe Opozita Bashkuar janë të vendosur të paraqesin platformën ekonomike ta konsultojnë atë kudo nëpër Shqipëri. Ne do të fitojmë zgjedhjet së bashku me shqiptarët, do t'ju kthejmë qeverisjen vendit dhe do të kemi në fokusin ton ringritjen ekonomike dhe ndërtimin e një ekonomie të fortë për shqiptarët që të prodhojë mirëqenie dhe vende pune. Ky do të jetë përqendrimi i gjithë energjive tona. Ne nuk do të humbasim asnjë sekond me gropat dhe kurthet e një qeverie të dështuar në largim, por do të përqendrojmë të gjithë energjinë tonë të Partisë Demokratike, të aleatëve tanë, të Opozitës Bashkuar tek fitoria e zgjedhjeve të ardhshme dhe zgjidhja e krizës së rëndë ekonomike, duke ofruar planin tonë, masat tona shqiptarëve dhe duke ndërtuar bashkë me shqiptarët rrugën e daljes nga kjo krizë për t'ju kthyer ekonominë dhe Shqipërinë shqiptarëve. Ju faleminderit. Do të bëhesh atë, nuk pati ndryshime të mëdha, do të njihni si jeni. Do të mbaroj, do të shkoj. Resto. Kam marr